Presidenti Ilirmeta doli për paramendjeve sërish për t'i dërguar një mesazh Edi Ramës e Damian Gjiknurit e për t'i paralajmëruar se plani tyre për Vlorën ka dështuar. Madje i shtoi se do jetë në Vlorë deri në numërimin e votës së fundit. Se s'po bën numri 8 në Vlorë, unë këtë gjë nuk e di. E di që kishte një skenar për të marrë 9. Pa ndeshje fare. Ky skenar është përvoluar dhe është djegur. Edhe për këtë kam njoftuar edhe profesorësit e opozitës. Edhe ditën e numërimit dojmë në Vlorë. Ta dinë gjithë numërusit që janë ata komisionerë të opozitës të tërë, të tërë. Qofse ua kanë marrë lekët bandës Astirit, i mbajnë lekët, po të kenë mendjen mësim se janë në monitorim të gjithë. Doni ju provë më të madhe se sa biseda telefonike para pak ditës që u bë publike ku Damiani u inkurajua për të bërë dhe i tërme tjetën Vlorë? Pa tje nuk ka burra Damiani. Atje ka burra Pushke, kur bëhet fjala për sovranitetin dhe integritetin e Shqipërisë. Kreu i shtetit u pyet dhe mbi ofertën e bashkëpunimit që Rama i drejtoi Bashës. Ftesa e Ramës është shumë e sinqertë, si gjithmonë, siç ishte ftesa e 17 majit, siç kanë qenë gjitha ftesat. Përgjigja ime në parim është kjo. Ka moral, ka legitimitet, çdo koalicion përpara se qytetarët votojnë. Do të bëj PS-ja me PD-n ta shpallin tani, në mënyrë që të marrin një votbesim plebishitar. Do ta bëj LSI-ja me PS-n ta shpallin tani, doan ta bëjnë që të treja ta shpallin tani. Doan ta bëjnë që të 12-ta ta shpallin tani. Të jenë sigur do t'i mundi bëjkeni edhe i vetëm. Meta denoncoi gjithashtu një skandal, siç e cilsoi ai, atë që po ndodh në disa zona të Korçës, ku në disa bashki që janë të banuara kryesisht nga komuniteti i Maqedonas, sipas kreut të shtetit, persona të shpallur në kërkim ndërkombëtar janë pajisur me pasaporta dhe dokumente identifikimi nga autoritetet vendore atje, jo me të dhënat e tyre, por duke përdorur të dhënat e personave të tjerë të cilët nuk kanë probleme me ligjin.